Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Të gjitha keni në oborë këtë lule, por qaj i saj, kuron problemin tuaj më të mah. Për vite me radhë, lule radhiqja ka qenë krye fjale e shumë kurave bimore në të mirë të shëndetit tonë. Përdorimi më i porapur i lule radhiqes është në formën e qaj. Qaj i saj mund të pregatitet shumë lehtë duke zjerë petalet e luleve. Lule radhiqja është shumë e pasur me ushqyes, karotenoide, vitamina, minerale dhe me plot antioksidant. Të gjitha këto përbërës organik kanë një ndikim domethënës në shëndetin e organizmit tonë. Qaj i petaleve dhe gjetheve të saj është shumë i pasur me kalcium, hekur, vitaminën K, kalium, vitaminën A dhe vitaminën B6. Ky lëng përmban edhe antioksidant, të cilët do të eliminojnë dëmin e shkaktuar nga radikalet e lira. Barishtet e lule radhiqes mund edhe t'i hani të freskta, sepse kanë shumë vlera ushqimore, më shumë se spinaqi dhe brokoli. Studimet konfirmojnë se pirja ditore e çajit të lule radhiqes mund të ulë nivelin e sheqerit në gjak. Një gjë e tillë është e një rëndësie kritike për të mbajtur larg diabetin. Çaji i lule radhiqes ofron një alternativë të shkëlqyer e pa kafein për njerëzit që kërkojnë gjallëri dhe energji gjatë gjithë ditës. Për shembull, rrënja e bimës mund të piqet edhe mund të bëhet një çaj i pasur antioksidantë dhe minerale. Energji sjellëse, por pa kafeinë. Fillimi i mbarë për rrënjen nga pesha. Disa studime kanë zbuluar se lule radhiqja është efikase për të rënë nga pesha. Gjethet pengojnë një enzimë që çlirohet gjatë tretjes, e cila mundëson magazinimin afat gjatë të yndyrës në tru. Antioksidantët të çaji do të mbrojnë organizmin nga radikalet e lira, të cilat shtrojnë rrugën për shfaqjen e tumoreve dhe sëmundjeve të tjera kronike. Lule radhiqja është një bimë me përfitime të humanitshme për shëndetin e kockave, mëlçin, diabetin e të tjera. Të gjithë e njohim këtë bimë, por jo të gjithë i dim vlera që ajo ka. Ne na duhet thjesht një bimë normale që rritet në rrugë, në ara ose në vazo, por lule radhiqet janë tepër të rëndësishme për shëndetin tonë. Në këtë video do ju sjellim të gjitha përfitimet që mund të merrni nga përdorimi i kësaj lule. Do të forconi kockat. Lule radhiqja përmban kalcium dhe lëndë të tjera ushqyese që forcojnë kockat dhe shëndetin e përgjithshëm të tyre. Ajo përmban edhe vitaminën C dhe antioksidant. Parandalon dhe kuron çrregullimet e mëlçisë. Konsumimi i lule radhiqes mund të parandaloj hemoragjinë e mëlçisë për shkak të pranisës së sasive të pasura të antioksidantëve si vitamina C dhe lutein. Lule radhiqe gjithashtu stimulon mëlçinë, nxit tretjen dhe mbështet qarkullimin e duhur të gjakut. Ajo ndalon edhe diabetin. Konsumoni shumë lule radhiqe, pasi është e rëndësishme për diabetin. Lule radhiqe ul nivelin e sheqerit në gjak, sepse rrit prodhimin e insulinës në pankreas. Ajo kuron edhe çrregullimet urinare, rinon dhe riparon lëkurën, trajton fytyrën, pastron aknet në fytyrë, largon puçrat nga fytyra juaj e të tjera. Sugjerohet të konsumoni sa më shumë lule radhiqe, pasi ju ndihmon të humbisni në peshë. Lule radhiqja ka veti magnice edhe për humbjen e peshës. Nëse ju humbisni peshë, duhet të konsumoni më shumë lule radhiqe. Do t'jeni më të shëndetshëm dhe pa asnjë efekt anësor. Ajo lufton edhe kancerin. Sasia e lartë e vitaminës C dhe luteinës të pranishme në lule radhiqe janë shumë të dobishme në eliminimin e radikaleve të lira, që bëhen edhe shkaku kryesor për qelizat e dëmshme. Ajo parandalon sëmundjet. Konsumimi i lule radhiqeve trajton dhe verdhëzën dhe lufton edhe infeksionet të tjera. Ajo trajton kapslëkun. Fibrat dietike të lule radhiqes ju ndihmojnë edhe për shkak se ato janë të pasura për shëndetin dhe përmirësojnë punën e zorve. Lule radhiqja ndihmon edhe në trajtimin e kapslëkut dhe rregullon oreksin tuaj. Por gjithashtu, ajo parandalon anemin, rregullon presionin e gjakut dhe ofron shumë benefite për organizmin tuaj. Ndaj përpiquni ta bëni pjesë të regjimeve tuaja ushqimore këtë lule në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj shëndetësore
dhe të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Lule radhiqe është një bimë e njohur që në kohët e lashta për vetit dhe përfitimet e saj, e cila është përdorur si përbërës në recetat të shishme dhe originale. Kjo bimë është e njohur për vetit e saj medicinale që nga lashtësia. Ajo është përdorur ndër shekuj për të luftuar sëmundjet dhe çrregullime të ndryshme. Ajo ka një përqendrim të lartë të vitaminës C, por edhe një prani të mirë të ekurit dhe të kaliumit. Në gjethet dhe rrënjët e saj janë gjetur edhe vitamina A, vitamina B dhe vitamina D. Përveç kësaj, ajo ndihmon edhe në pastrimin e gjakut, reaktivizon metabolizmin dhe rregullon funksionin e veshkave, por edhe të mëlçisë. Gjithashtu heq kolesterolin e tepërt dhe ka veti të ndihmojë tretjen e ushqimit. Është antiinflamator dhe diuretik. Me aromën e saj pikante, lule radhiqe është përdorur edhe në shumë gatime të ndryshme, që të antipastat deri të ëmbëlsirat. Ajo shkon shumë mirë me perimet, qofshin ato krudo ose të gatuara. Është shumë e mirë që të përdoret e tortat e kripura, zupo, por edhe të mbushjet e makaronave. Mjafton të keni ide dhe benefitet e saj janë vërtet të mëdhaja për organizmin. Lule radhiqe është një barishte shumë popullore që del në panë fusha, lëndina dhe në kopshte. Populli jone do shumë lule radhiqen, jo vetëm për bukurinë e saj, por edhe për vlerat e shumë llojshme ushqyese dhe mjekësore që ajo ka. Francezët kanë një emër mjaft interesant për lule radhiqen. Ata e quajnë dhe e përkthejnë dhëmbi luanit, dhe shërben për të përshkruar më mirë karakteristikat e kësaj bime, e cila është shumë e rëndësishme për shëndetin. Në vendin tonë, lule radhiqe quajt lule radhiqe mjekësore, por ka edhe emra të ndryshëm në bazë të zonave ku ajo rritet. Lule radhiqja, si bimë mjekësore me famë, ka shumë pjesë të ngrënçme dhe shumë prej tyre që përdoren në mjekësim popullore. Lule radhiqja është një bimë që mund të përdoret nga rrënja deri te lulet. Barishtja është e pasur me vitamina dhe minerale. Lule radhiqja e rritur mund tjetë pak sa e hidhur, por benefitet e saja për shëndetin janë shumë të mira. Gjethet e njoma kanë aftësinë të motivojnë lëngje trece në organizëm. Ato përdoren në sallata për të ekulibruar shijen e barishteve të tjera, si që janë sallatat jeshile. Me ardhjen e ditëve të ngrohta, gjethet e lule radhiqes mund të kapërcejnë disa nuanca shije. Idhësia e gjetheve mund të forcohet dhe të ashpërsohet me kalimin e ditëve. Bima që rritet në hije ruan shijen e butë për më shumë kohë. Lule radhiqja mund të fuqizohet për një periudhë të gjatë kohë nëse gatuhet gjethet e saj duke e zgjerë në ujë të valuar, një proces që largon idhësinë e tyre. Pasi i keni zgjerë gjethet, mund t'i kombinoni me ithra ose lëmpjeta në gatim me brumë, me vezë ose me gatime të perimeve në tigan. Gonxhet e pacelura të lule radhiqes mund të konsumohen të gjalla dhe të përfshihen në sallata. Ato mund të bëhen turshi ose të zihen për 1 ose 2 minuta, duke i kaurdisur më pas me pak gjalp, krip dhe piper. Gonxhet duhen mbledhur të pacelura, teksa janë në nivele me tokën në mes të gjethërimit dhe lule radhiqeve. Me lule radhiqen mund të pregatisni edhe mjalt. Në fakt, nuk është ai mjalti i zakonshëm i bletëve, por një shurup krejt i ngjashëm me mjaltin që mund të përgatitet edhe vetë në mënyrë krejt të thjeshtë. Ky shurup me lule radhiqe kombinohet më mirë me ëmbëlsira, petulla dhe biskota. Ato mund ta përdorni në çajra dhe pije të ndryshme bimore. Mblidhni lulet e radhiqeve dhe i zhysni në ujë të ftohtë për 5 minuta, një kohë e mjaftueshme për largimin e insekteve. Hiqni petalet duke hedhur kërcejnë të dhe pjesët qëndrore të lules. Petalet i vendosni në një tenxhere të mbushur me ujë, feta limoni dhe kokra vanilje. E lini të zjeni në zjarr të ngadalë për 30 minuta. E përzjeni lëngun vazhdimisht. Hiqeni nga zjarri dhe lerni tenxherën të ftohet për 6 orë. E kulloni çajin në një nap dhe hidhni mbetjet. Lëngun e pastër e hidhni në një tenxhere tjetër, të cilën duhet ta vendosni në zjarr të ulët. Shtoni mjalt ose sheqer të errët në mënyrë graduale dhe e përzjeni lëngun vazhdimisht derisa mjalti ose sheqeri të tretet. E ulni zjarrin dhe e lini të zjenë temperaturë derisa
tari të trashet. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.